Pas këtij kompromisi ne kemi nënshkruar marrëveshjen për hapjen e urës, kurse obligim ka pas Bashkimi Evropian për financimin e renovimit të urës së Ibrit dhe pas renovimit ka pas menduar hapja. Dhe pas u bë kjo, mu me thirrje personalisht sekretari i komunës, me thirrje ambasadore e Bashkimit Evropian që ka qenë atë ku, dhe me thasë se nuk kemi pjekë kushtet për me hapura. Në me të vërtet me erdhë shumë keqë, për arsye se nuk kesh asgjë të re më të nduhet, për arsye se gjitha mundësit dhe besedat i mbarum në të mirë të gjithë qytetarëve që ura ju e dini se e lidhin edhe qytetarët edhe qytetet, po dhe komunikacioni dhe biznisi. Kështu që unë e vjen nga biznisi dhe unë e dëshiroj çdo herë që biznisi të zhvillohet sidomos në Kosovë, por edhe në gjithë vendet të botës. Kështu që problemi i saj është politik, nuk ka gjë të bëj cilët thuin ndërkombëtarët se ka tensionim apo siguri, sepse ne e dim se në 700 metra të dy anët e lumë e urës, bi lumën i bërë njën edhe dy urat të tjera që qarkullojnë regullisht komunikacioni i shqiptarët dhe sërve dhe kalojnë nga aja rrëth rrëtullim në pjesën e veriv të urës dhe nuk ka asni problem. Pas largimit të kriminalve sërb dhe bandat e Radusicit, nga Kosova janë pjekur kushtet që njëherë për gjithmonë të bëhet bashkimi i qytetit, po edhe asaj pjese të njëtë si teritor i Republikës Kosovës, se deri me atëherë nuk është njëtë, për arsye se vendosja çdo qeverie në Kosovë u duhet merë pëlqimin nga aja pjesë nga lista sërbe, e cila ka qenë më parë, që ka vendosë çdo kryeministër vendit, dhe ata nuk kanë dëshiruar që në pjesën e veriut të kenë as policë të Republikës të Kosovës, për pas ata policë që i patën bërë vetë rojët e urës, të cilat nuk i kontribuan farë dhe gjendjes, po edhe keqësuan dhe më shumë gjendjes, dhe ata njerëz të raporteshin në Beograd dhe jo në Prishtinë. Kështu që me largimin e këtyre strukturave, kemi bërë më të mirën të mundshëm, që edhe qytetarët sërbë, të cilat kanë jetuar me qindra vite në atë pjesë atje, janë të lirë taj, nuk kanë qenë të lirë për aty në strukturave të cilat me të vërtet ju bëshin dhunt pa parë për çdo gjë cilat ishte në interesin e tyre kriminal. Dhe qeveria Kosovës ka bërë një gjë më të mirë të mundshme duke shtrirë sovranitetin në atë pjesë, por edhe sigurinë për gjithë qytetarët cilat është të mbajt me plot rezultat pa asnjë incident. Incidenti që ndodhi në vitin e kaluar në 7 orë ishte për të habitur se si mundën gjitha armatim të hinë në pranin të këforit. Këforit duhet të vendoset në kufi e jo në urë të Ibrit. Ura Ibrit nuk është kufi dhe nuk do tjetë kur kufi për askant. Prandaj, jam te për gjëgjënym për vendimin e Bashkimit Evropian e së dëmos të këforit që unë kom pas një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me ta, dhe ata çdo herë kanë për lirimin e urës, qysh e ndëgjova që edhe presidentja kur ka qenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk ka kanë pas absolut një diskutim të tillë që ura të hapet. A mund të themi se... Pas shkurjes, sekretarit të tanëshëm, të Mitrovicës Bedri Hamza në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në nëmë duket se diçka ka ndodhë. Nuk e dije saksisht, por unë po mendoj se ka ndodhur diçka për të bërë këtë bllokim, për arsye se i friksohen albinët për do një votë më shumë më pak.